Përshëndetje, mirëmëngjes. Sot dua t'u jap një lajm të mirë padyshim. Ju kujtohet kur e arrestuan presidentin zotin Meta? Ata 4 policit si shkuan te dera aty dhe shqyen derën dhe goditën edhe me grusht apo me dorë në kokë. Po. Ai më pas u emërua shef komisariati në Sarandë. Ai me mbiemër Bashllari që mbrëmën është arrestuar për korrupsion e kështu me radhë. Ai zotria që goditi presidentin sot është në dhomat e ndalimit dhe ndaj tij do merret masë e arrestit për shpërdorim detyre, korrupsion e kështu me radhë. Sepse këta pasi morën përsipër të arrestonin pa vendim gjykate dhe në mënyrë barbare presidentin në mes të rrugës dhe morën përsipër dhe ta godisin dhe ta dhunonin, këta u emëruan nga kryebanditi Ilir Proda në postë drejtuese. Njëri është drejtor policie sot në një rreth të Shqipërisë, ky u arrestua dje, kemi edhe 2 të tjerë. Ne kemi identifikuar, pavarësisht se nuk i bëjmë publike në media emrat. Por njëri u arrestua dje në detyrë, shef komisariati i Sarandës. Dakord njerëz? Hajde një javë të mbar dhe e vërteta vonon, po nuk harron. Kështu që njerëz bëni durim. Kalofshi mirë, miru pafshim.